Do vish mu taku me Fehim Dragushën, o do të vi në xhami para xhematit dhe do të tregoj që ky njeri është ka pështjell punë me bashkëshorten time. Nëse ja si burri thash, më jep telefonin ta shoh, veç numrin të shtypit gruas edhe del çka ke lënë emrin. Do me thonë telefon thash që është private. Unë, nëse ka dikush dyshim, kur do merret telefonin kontrolloje, në rregull jemi qartë, por nuk i ka hije këtij rukjegjisë në mbramje mu taku me gratë huja, edhe me përfundu, kur e ka po që ka bo, e veç ka mujtë me thonë, Fehmi, më fal, se pas në ditë që e ki ende grue. Edhe faj kish mbet ish bashkëshortja, kish përfundu divorci, edhe shu gjithçka. Po ky ka do me thonë mesazha që ka thonë unë nuk jum hin këtë punë për mu tërhjek. Ky ka tregu dhe burrni. Ta i kiti ato fakte? Po i kam gjitha ato fakte i kam. Prandaj Po ish gruaja si është dihet, do të thonë, a kina i fakt që ajo i ka ro pishmonët apo po, diçka? Po kam fakte që me pastaj do ta tregoj edhe mesazhin e fundit, pasi që unë që një vit e gjysëm, se po dalim pa nga tema, që një vit e gjysëm, i kum kërku institucionit të Bashkësisë Islame në Viti, që kum dorëzu raportin me dëshmi, me foto, me krejt, që ky njeri ka prek me dur dhe me kom moralin tim. E pse e ke përmend edhe kryetarin e Bashkësisë Islame në Viti? E kum përmend. Për sa me dinë hoxhë se unë e njoh personalisht edhe vërtet është njeri i moralshëm, nuk është. Po, unë nuk e kontestoj fare moralin e tina, po qasja ata që janë marrë me këtë raport dhe e kanë fshehë dhe nuk e kanë çu tutje, nuk është kjo me ta grit dikush një kerr ose ta vjedh një pulë. Unë me thonë drejtë se unë ta kum pas bash, dhe me thonë me kontaktu, e kum kontaktu sa gjatë tënë ditës, edhe realisht ai më ka thonë që gjindet musafir, edhe në fund ma ka dërgu një mesazh drejtuar teje edhe drejtuar kësaj. Në rregull, unë për hatër të audiencës, sepse këtu tash është përfol që çka po bojnë hoxhallarët, edhe një të jemi qartë. Unë kum dal me denoncu publikisht një person i cili e keq përdor hapësirën e xhamisë, për mua ky nuk është hoxhë, sepse hoxhallarët kanë dhënë kontribut të madh për vendin dhe nuk bojnë si vepra. Ky është një rukjexhi i cili ka keq përdor hapësirën, e ka lënë një fëmijë 4 vjeçar pa nonë edhe dy fëmijë të tjerë pa nonë. Ky vetëm e ka pak normal, nuk i bën këto gjëra. Po qysh si, a ki informacione u që më duket që me ke thonë se s'gaboj nëpër media tjera që ki informacione si është ndi gruaja ti e parë. Shiqo, unë kam informacione edhe ju mundu me kontaktu edhe familjen e miqve të tij, do me thonë të gruas e parë, ata nuk kanë pas dëshirë që dalin me emra. Mirë po, nga ajo që shihet është hapur, është e hapur dhe është e ditur se para 3 viteve i njëjti person i ka bo asaj, do me thonë, dhunë psikologjike për me detyru me marrë gruën e dytë. E kupton? E tash në këtë moment, do me thonë, unë prapë i bëj thirrje, eja, ulu edhe diskutoj qysh e martove gruën time, qysh e bone këtë niqah, kush të boni niqah, ku ndodhi niqahi, pse familja e ish gruës tem nuk kanë qenë dijeni, edhe në fund, kur i mundu me do me burra dhe me pleq, me qu pleqnar, të nesër me njëherë, ish gruja më ka bu presion me më qu në polici, se po ma shqetëson familjen. Po ma shqetëson. Prandaj, për më kthy një njerëzimi, me një fjalë, ish vjehrra ime, se ka dalë media dhe ka thonë që po, ka pas zullum. Po është qysh është mundet ajo me pas zullum që unë kinse pas na detyru ma pru një grue, pas ka pas zullum të Fehimi e dhunë, dhe tash pas ka përfundu grue dytë e dikujt tjetër prap. Nuk po, assesi nuk po pajtohem me formën dhe logjikën e saj. Me një fjalë, unë i them këtë publikut, familjarëve të saj, familjarëve të mi, me datën 4 korrik, kam marrë pjesë gruaja ime në promovim, kam pasur hoxhallar, fotot janë prezente. Me datën 16 shtator 2023-ës, na kemi qenë bashkë në banesë, unë kam përcjell në aeroport. Problemi ka filluar prej tetorit, kur ky person fshehurazi e ka marrë si ndërmjetësues, gjithmonë sipas teje. Po. A e lexoj mesazhin e Hoxh Husamedin Hoxhës, që është kryetari i Bashkësisë Islame Dega në Viti. I nderuar Sadri, e vlerësoj ftesën tuaj për pjesëmarrjen në emisionin Kojshia Show, por më lejoni të kërkoj falje që nuk do të arrij të marr pjesë në këtë emision. Sa i përket pyetjes tuaj në lidhje me një rast familjar, më lejoni të ju njoftoj se BIK-u dhe KBI funksionon bazuar në normativat e BIK-ut të cilat janë etabluar në Kushtetutën e BIK-ut. Imami Sabahudin Selimi nuk është shpallur fajtor për vepra, të cilat i sanksionon BIK-u, andaj ndaj të njëjtit, Prokuroria Speciale është tërhequr nga ndjekja penale, gjë që imami e ka dëshmuar me dokument zyrtar. Ndërsa për rastin e diskutimit të ditëve të fundit, ku është përmendur edhe emri im, ne do të veprojmë sipas ligjeve të Republikës së Kosovës për raste të tilla. Imami zotëri Sabahudin Selimi dhe të gjithë imamët në kuadër të KBI-së janë të angazhuar si imam duke zbatuar parimet dhe procedurat e BIK-ut. Respekte. Prandaj tash, kjo është turp për këtë gjuhë të këtij, po themi, kryetari kukull, në një institucion të shenjtë që është institucioni më i lartë. fetar në Kosovë. A s'po duket në një farë forme që është distancu, domethënë? Jo, ky nuk ka distancim. Domethënë, rastin e diskutimit, ditët, nuk ka rasti diskutimit, kjo është skandal, kjo është kurveri, kjo është prekje n'moral. Po pa, e ka dash me thonë që vepër penale sipas ligjeve të Kosovës. Sipas ligjeve vepër, ai ka vujt burg. Këto kërkush nuk e konteston a ka Për çka, për terrorizëm apo? Shihet njerëzit xhemati veç që i kanë mbledh video incizim, s'po du me hi n'atë mirret shteti. Po e ka vujt atë burg, shteti nuk po, po, po thotë mesazh që domethënë prokuroria e ka pezulluar hetimin. Në këtë rast që dy një vit e gjys nuk arrin me thonë unë fal Feim Dragusha, ke pru raport, ke bu kilometra. A të ka pranu n'zyre ose më ka pranu n'zyre, falënderoj për pritjen, po nëse këta nuk kanë dashur me marr faktikisht masa ndaj tij, pse më ke ftu n'zyre? Pse më ke ftu n'zyre? Muftiu Tërnava që e falënderoj publikisht, ka tregu që unë kum shku në Viti dhe i kum thonë, pse nuk e diskutoni këtë rast me bu një proces verbal edhe me di çka ka ndodhë. Dhe për këtë qëllim i kum përmen edhe kryetarin e KBI-së Vitisë, gjithashtu edhe imamin që është anëtar i këshillit, domethënë... Nder, ata, ata ftojmë edhe një, edhe një shu që e kemi gjithë kështu po për publikun ka dashur me qenë anonim, për shkak që ka mundësi që i bojnë probleme, po. shkaktojnë probleme. Vjen nga jashtë, e po kem qef me thirrë në lidhje direkte, ajo ka dashur me mbet anonime, është është shoqja e ish gruas tënde. Në rregull. Ta ndjekim se çka thot për ty. Në rregull. Alo, përshëndetje. Jam eh, Sadri Meri prej emisionit Kojshia Show. Po të thërras po. me lidhje me temën e Hoxhë Feim Dragushës, më fal. Edhe ti ke dash me u prononcu, po ke dash me mbet anonim. Më ke thonë që je ish shoqja e ish gruas së imamit, a është e vërtet, Feim Dragushës? Po, është e vërtet. Çka ki me thonë lidhje me këtë rast, domethonë, si e njoft me ish gruan e Feim Dragushës edhe si ka qenë ajo si person, domethonë. Si ke reagu ti kur e ke pa këtë rast? Kur e kom pa këtë rast, nuk jam shoku shumë, se rrethin që e ka pas edhe unë e përkrahi n'këtë rast hoxhën, e, e di që ka shumë fakte dhe dëshmi dhe thot vërtetën, se kam edhe unë ashtu fakte dhe krejt ata njerëzit që e njohin motrën fjalë, po me keqardhje thom që janë të vërteta këto akuza. Ku po bazohesh ti që janë të vërteta këto akuza? A ki naj fakt? Kam shumë fakte, jam dëshmi, ka shumë dëshmitar rreth okular, po tash masi jem edhe anonim, nuk du me fol ma shumë. Unë një e di se veprën që ka bo hoxha i nderuar edhe pse kur s'e kum taku, po me fjalë të ish bashkëshortës tij që i ka u kujdes për dy fëmijë të saj, që çdo takim që kena pas motra, asnjëherë s'ka mungu, me të vërtetë e ka pas një jetë shumë të mirë, edhe nuk mundet sot me bo ky i poshtër ose i keq. Po, po a ki ti naj, naj fakt apo naj argument, a ka shpreh ajo sa ka qenë me ty shoqe naj interesim për, për tashmë rukjexhien që është i martum, Sabadin Selimin? A të ka thonë ajo? Rukjexhin që është, ë, ka shumë fakte se ajo vetë ju ka afru e hoxhës. Domethonë nuk e ka nxitë.